Je mi rikthyer sërish në studio shkuha për bisedën të cilën edhe e paralajmërova, do flasim për ditën ndërkombëtare të shëndetit mendor që është organizuar dhe shënuar edhe tek ne gjatë ditës së djeshme. Unë kam të ftuarat e mia që është pra zonja Eurisa Rukovci dhe Tuina Govore që të dyja vinë nga Social Lab ku kanë qenë bashkë organizatorët e këtij eventi. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje. A më dhësh më nga të regu, më dhësha do të jetë njësja nga ju të ena, më nga të regu për eventin e djeshëm dhe si u shënua dhe rrëth organizimit. Po, Mirjeta, dje kemi mbajt eventin ton të parë si organizat e re, ku e kemi shënu ditën ndërkombëtare të shëndetit mendor. E kemi organizu në fund panel diskutimet, ku kemi pas të ftuar profesionist të fushës e psikologjisë, kanë qenë pra të ftuar tre psikolog, ku kemi diskutu rreth se si perceptohet shëndeti mendor tek ne. Fillimisht, si organizatë e re që jemi dhe eventi jonë i parë, jemi befasu prej interesimit madh që ka pas nga ana e pjesëmarrësve. Eventi ka shku shumë mirë dhe kjo tregon se të rritë e ndjej nevojën dhe shohin si çështje e rëndësishme diskutimin rreth shëndetit mendor. Edhe kjo është si një lloj motivimi për të vazhduar me aktivitete tjera. E besoj që do të jenë të shumta. Faleminderit, shpresojmë. Mirë, do të ti di për rëndësinë e kësaj dite, si u perceptua, si u pritet, ishin disa psikologë që morën pjesë dhe diskutuan për këtë problematikë. Atëherë, dita ka fillu me u shënu që nga vitet e 90-ta, dita ndërkombëtare e shëndetit mendor, edhe çdo vit e ka ka një tematikë të ndryshme. Këtë vit, për 2018, ka qenë tematika të rind në një botë që vazhdimisht ndryshon. Edhe na e kena pa të rëndësishme që me shënu këtë dit me të rritë të shëqnisë tonë, edhe me pasë qëfar gjatë diskutimit pra me ta, me pasë qysh edhe ata e perceptojnë edhe qëfar probleme ndështë ta kanë hasë ata gjatë jetës ty në si studenta, si tri, si adolescenta. Edhe qysh ta dhe të ujna ka shku shumë mirë, numri ka qenë shumë ma i madhë se sa që kemi pritë, edhe... Cilat ishin nështë probleme që ata ish faqnin apo i diskutonin gjatë ditës e djeshme? Ma shumë ka pas diskutime rrëth qështjes së stigmës, të më thonë qysh individ të cilët mundër me kërku terapia apo këshillim mundër me u stigmatizu prej shoqërisë tyne të afërve të tyne, po po ashtu ka qenë edhe këtë tranzicioni prej shkollës të mesme në universitet, po ashtu se shumica pjesëmarrësve që kanë qenë e vend, kanë qenë studenta, edhe ka pas nevoj me u diskutu edhe për tranzicionin e tyre. Edhe besoj që kanë qenë jashtë Prishtinës studentet e cilët më pas duhet të jetojnë me qëra, të gjenë shëqëri për jetuar bashkë, që është nuk është e lehtë edhe kjo pjesë më pas dallimin nga shkolla mesme në universitet për gjithësitë dhe të tjera. Si ti kalonin ata, cilat ishin përvojat e tyre deri tani, a ishin konsultuar me psikologët apo me profesionistët e tjerë? Kryesisht, pjesëmarrësit kanë qenë student fushës psikologjisë apo mjekësisë. Është e vërtet që si cili prej nesh edhe na vetë si studentët kemi të i kalu në këto ndryshime prej shkollës të mesme në universitet, ndima e vetë me ndoshta të cilën ata e kanë marë ka qenë prej familjarve ose prej shoqërisë, ndoshta që edhe kanë qenë në situatën e njëjtë edhe kanë të i kaluat problem të bashkëbisedu me kolegë të tyne, po qysh e kemi pa dhe na dhe qysh e dim, zakonisht për këtë çështje nuk është që kërkojnë ndihmë prej psikologët. Po, duke parë më shta edhe perceptimin të kënesës si është po, për të vizituar apo konsultuar. Mirë, të rinje dhe shëndeti mendor në një bot të ndryshushme, kjo ka qenë edhe tema. Pse këtë përgjedhur, a konsideruar si adolescenca dhe vitet madhore që janë më problematike apo mund të shfaqin edhe probleme mendore? Kjo faktikisht ka qenë temë që është përgjedh prej
organizatorëve që host këtë event. Edhe na e kena pa të arsyeshme me u diskutu ma shumë edhe me të rritë, edhe temat dhe më thonë kanë qenë qëndërzume rrëth të rinjve. Mosha edhe tranzicioni prej adoleshencës në vitet e moshës madhore të hershme janë një periudhë që për cilën me një vështirësi, për cilët me angthe, me streset të jetës të moshës madhore, edhe mundën me këto probleme, këto emocionet të frigës, të angthit, panikës për të ardhmen, streset për të ardhmen, nëse nuk menagjohen në atë mënyrë se qysh duhet, nëse nuk janë të vendosur mekanizmat të mbrojtë që nga një moshë e hershme për me u trajtu stresi ose për mu përball me stresin edhe me angthin në mënyrën se si duhet, mundën mandena me çute çrregullimet ndryshme, çrregullimet të disponimit e kështu me radhë. Edhe çka mojtë me vrejtë edhe gjatë diskutimit, disa pjestarë që kënë të hapën me folën të shtalë për përvojat e tyre, keqë angthi edhe stresi edhe tek ne janë shumë prezente. Edhe për atë arsye, po besoj që edhe diskutimet tila kishin me prunë të ardhmen të shtani frymë edhe një kishin me hapë një derë që këto probleme me u diskutu ma lërshëm edhe me u konstatu që është normal me i kalu këto gjana. Po, atëherë është diskutuar se qëka na dërgën apo qëka na qënë neve tek problemet mendore? Në panelin e djeshëm nuk jena ndalë shumë të kauzat kështu biologjike edhe shëshërore, po jena marrë ma shumë me sante konkrete, do të tëtë. Parandalimin, apo dishka në shumë? Me parandalimin, po, me parandalimin i kemi jep një fokus shumë të madhë, do të tëtë mënyrës se si mundet me ndiku bisedimi, si mundet me ndiku dëgjimi i dikujt të ofërt rrëth problemeve të tyre, edhe thjesht ajo me u përquaj antinja që nuk je vetë, nuk je të e kalu veç ti këtë fazë, nuk je veç ti të e përjetu këtë stres, edhe po mendoj që një prej mesajëve edhe tona nga Social Lab, që këshim pas qef me dhonë, është që sa ma shumë me u përhap kjo kultura se është okej me folë, është në regull me u shprej, edhe është në regull me në dëgju, bile është ma shumë se në regull. Atër, a i dëgjoj, ma kemi durim për të dëgjuar personat të cilët kanë probleme, mund të jenë shokë, familje edhe të tjerë. Tu unisë prej vetës, një prej seneve kyqën profesionin tonë është pra mi në dëgju tjertë, edhe është ndimis kërë gjë e madhe nëse ka njëherë dhe tu unisë me një shoqë ose me një shëkt, kur ti bisedër në ashtë ata vetë nuk jënë gjendje më të regu ty që ka me bo se me dhoni me ndim të vetën, po vetë fakti që është të të ndigju ty të jep një falloj lecime. Atërë, cilat janë aktivitetet të tjera që bësoj me shka shkuar kë event mirë, Social Lab do të vazhdoj me aktivitetet, e thate dhe ju më parë. Po, ne... Qërë duke bërë tash për tash? Ne të këtë tane, do me thonë me 15 tëtorë, e organizojmë eventin ku do të bëtë rilansimi aplikacionit Shnet, aplikacioni parë për edukatën seksuale në Kosovë. I mbështetur nga UNICEF Innovations Lab dhe ma shumë ashtë ta kishë mujtë më nga të regu edhe Eurisa, qka ka me ndodhë, qka ka me pasë? Atëherë, eventi të hanës ka me qenë një rilansim, rifreskimi të tëna detajeve dhe informatave që janë dhonë në verzionin e partë të Shnetit. Këtëherë kanë bashkëpunua dhe zyra qëndrore UNICEF-it me neve, edhe është konsultu edhe një konsulente dhe të tëtë që ka qenë specializume në këtë fush, edhe është bo rifreskimi i tëna informatave që me qenë ma bashkohore, po në të një të njërë me qenë edhe ma profesionalisht të inkuadrume në aplikacion. Dhe të tëtë kanë me qenë disa new features që ju kanë shtu aplikacionit, edhe të hanën dhe me thonë bohët eventi, bohët në... Bohët lansimi? Bohët lansimi i aplikacionit, bohët një prezentimi shkurtër, edhe po besojmë që mandena kemi me fillu edhe në përshkolla me bashkëbisedu edhe me nxansa në për tëna komunat e Kosovës. Qita komunat do t'jeni të përshira dhe do t'a tregoni njërën se si. Po, tu e pas parasysh që si herën e parë kure kemi lansu këtë aplikacion, kemi qenë përfshira kryesisht në shkollat e Prishtinës,
për arsye që kemi pas edhe buxhetin pak më të limituar, tash po mendoj që kemi më kushtuar më shumë rëndësi edhe vendeve rurale. Po. Dhe fshatrat do të jenë ato që do të jetë prioritet. Po, prioritet. Më shohim që nevoja është më e madhe të shkojmë. E vërtetë. Po ashtu vlen të theksohet se një risi nëse më i thon, kam e qenë edhe në kuadër të aplikacionit kam u futë edhe një pjesë period tracker ose manual për periudat. Kemi shumë më pa që ka shumë aplikacione në gjuhën angleze, po në gjuhën shqipe nuk ekziston. Edhe po mendoj që kam ju hy vajzave dhe grave në përdorim si një ndihmues. Po, me siguri kalendar do të jetë apo? Po, po tipe kalendar. Po. Jemi gati në fund bisedës. Cili është bashkëpunimi me organizatat të tjera? Sa keni gjetë për krahin ndoshta edhe tek vetë qytetarët dhe moshat gjeneratet e reja bëse që ju i keni target? Fillimisht do të thotë si grup formal, se na kemi qenë grup jo formal që 2 vite tash me punën e shnetit. Si grup formal kemi gjetë bashkëpunim të menjëherëshëm me Venture Up, një organizatë që punon kuadër të Universitetit Prishtinës. Na kanë leju shfrytëzimin e hapësirave tyre për panelin që e kemi diskutuar, që e kemi mbajtje. Edhe prej qytetarëve kemi pas përkraje të mëdha prej rrethave tona, po ashtu edhe prej njerëzve që janë të interesuar në shëndetin mendor, që janë të interesuar me fol më tepër për shëndetin mendor, edhe tek profesionistët, edhe të profesorët tonë që i kemi pas dhe të thëtë në universitet që kanë shprej ga dishmëri edhe me në ndimu edhe me na përkra në aktivitetet që kemi planifiku me organizu. Po, me që ka shkuar shumë mirë eventi, interesimin e keni pa të studentve dhe nevojën në shta për të shprejur. A do të kemi diçka të ngjashme se përket shëndetit mendor, do një organizim me që ka qenë dita ndërkombëtare dhe besoj që nuk duhet të lëmë me kaq për të diskutuar këtë temë. Po, qëllimi i organizatës tonë është kryesisht edhe fokus e kemi shëndetin mendor. Ky ka qenë vetëm eventi parë dhe kemi pas shumë aktivitete të tjera. Po. Faleminderit shumë që ishit pjesë e unasat. Ne do të takohemi me bisa edhe. Faleminderit për ju. Faleminderit. Po, patjetër, faleminderit. Ju dëshiroj suksese për të mbarë. Faleminderit. Vazhdojmë tutje se ndëruar shikues me një blog të shkurtër marketingu dhe rikthehemi në pjesën e dytë.